Ngjarje rënd, nëna vret dy vajzat 11 dhe 3 vjeç. Një maman itali ka vrarë dy vajzat e saj të mitura. Ngjarja rënd ka ndodhur në Verona në orët e para të mëngjesit të sotëm dhe vajzat e mbetura pa jetë janë përkatësisht të moshës 11 dhe 3 vjeç. Sipas mediave italiane, gruaja që kreu veprimin e rënd është me origjinë nga Sri Lanka, ajo jetonte së bashku me vajzat e mitura. Ndër të tjera në media raportohet se nëna menjëherë pas krimit është larguar nga vendi ngjarjes dhe është shpallur në kërkim. Ndërkohë trupat e pajetë të vajzave janë gjetur nga një tjetër banor i qendrës së komunitetit arsimor Mama Bambino, ku ka dhënë një njoftim për ngjarjen. Qendra e menaxhuar nga Bashkia e Veronës ndodhet në rrethin Porto San Pancrazio. Hetimet po kryen nga ekipi i komisariatit të policisë në Verona. Ndërkohë deri më tani nuk ka asnjë detaj në lidhje me shkaqjet e kësaj ngjarje të rëndë.